E përmendet që kësa rëflitet për Iqbale Berisha Hudutin po. Në rrjetet sociale quhet shiite. E thatë që si e, po më duket. Jo, shikoni, unë aty dashta edhe mirë. Me përmbyr. A ka shiit në Kosovë, në botën shqiptare? Feja është udhëzim, do në të thotë. Feja është e Zotit, në Kur'an përmendet. Pastaj kemi po. Feja e muslimanit. E tash, kemi minuta, sepse është shumë e rëndësishme. Në këtë do të me ditë, ne jemi musliman. Musliman. Ndërkaq, sekti, si që tha edhe teolog Drilani, është sunni, drejtimi sunni, edhe shia janë dy drejtime që na duhet mi respektu dietart edhe të sunnive, edhe të shive. Ndërkaq, neve na mjafton Kurani në të cilën gjendet drejtësia, ehli bejti, udhëheqësia që e pranojmë të gjithë. Sa i përket asaj që dha uniteti, na sa do me qenë të përqam, i kemi tri bazamente kryesore. Tauhid, një shmëria në Zotë, me ardë besimi në botën tjetër, edhe treta thot besimi në profetet. Kështu që feja e vërtet është feja e Zotit, jo feja e muslimanit, as e krishterit. Mirë me Urnoni po me jo, a ka shiit në Kosovë? A ka shiit? Shiit është interesante kjo puna e shiitve. Shiit do me thonë pasues. Ne pasues të kujt? Të Kuranit edhe familjes profetike ka krejt tarikatet, ma dje ky bektashinjet, ata kanë thonë haptas që ne jemi shiit, pra pasues të familjes profetike, nuk janë pasues të Muavijut e shokve të profetit. Ka shi, nëse i për, ka të edhe të sunitët ka shi i, edhe të tarikatët, të gjithë kund ka. Ju takojnë shkollat e juridike sunite. Sunite, më falë. Të gjithë pjerë. Shiko, unë e kam bisedu me shehet. Shehet janë stabilizator të këti popullit. Ata në brendi, në egzistë, egzoteriken e tyre e dojnë ehlibetin, qajnë për ehlibetin, manifestojnë mirë po. Nëse këtu ka hanefi, ata bohën si hanefi. Tani, nëse jo, nëse nefi, se nefi. Zonja Hudutin, kjo është dashuria.